Kryeministri Edi Rama ka reaguar në lidhje me reportazhin e Raj 3, ku deklarua se në Shqipëri është 12 fishuar kultivimi i kanabisit. Nëpërmjet një postimi në rrjetin social Twitter, kreu i qeverisë u tregua i ashpër në lidhje me këtë lajm, duke e cilësuar një turp gazetaresk. Lajmi mbrëmshëm në Raj 3 mbi gjoja 12 fishimin e kultivimit kanabisit në Shqipëri është një turp gazetaresk, pas një lidhje me realitetin e monitoruar dhe certifikuar nga vetë Guardia di Financia. Uroj që partnerët tanë të shkëlqyer ta thonë vetë pa humbur kohë vërtetën. Nuk ka vënuar që edhe policia shtetit të bëjë të njëjtën gjë përmes një komunikate për shtyp, duke u shprehur krenar për rezultatet e arritura në këtë drejtim. Policia ndalet edhe tek niveli i shkëlqyer i bashkëpunimit me partnerët italian. Viti 2019 shënoi sasinë më të vogël historike të kanabisit me origjinë nga Shqipëria të kapur në Itali, duke provuar kështu suksesin e madh dhe të padiskutueshëm të luftës tonë në këtë front. Në emër të gjithë trupave tona të angazhuara në këtë betejë të shtetit dhe ligjit me antishtetin dhe antiligjin, ne shprehim keqardhjen e thellë dhe indignatën legjitime për lajmin e rrem të transmetuar mbrëmë nga kanali prestigjioz Raj 3, ku dezinformimi mbi kultivimin e kanabisit në Shqipëri ishte skandaloz. Drejtori i përgjithshëm e ka përcjellë menjëherë shqetësimin e krijuar nga ky lajm tek partnerët italian dhe ka kërkuar për e tyre saktësimin e këti informacioni pas një bazë, i cili ka kryuar teren për spekulime politike dhe mediatike edhe në Shqipëri. Partnerët italiane janë shprehur të habitur me lajmin e fjalë dhe kanë konfirmuar se ky lajm nuk bazohet në asnjë burim të drejtë për drejtë informacionit verifikuar, duke e garantuar opinionin publik shqiptar se policia e shtetit ka vijuar pa lëkundje dhe do të vijojë vendosmërisht luftën kundër krimit e trafiqeve për ta bërë Shqipërinë një vend më nivele gjithnjëherë me pranë mesatares europiane në aspektin e statistikave të kriminalitetit të çdo lloji, dhe mbetemi në pritje të një përgënjeshtrimi zyrtar nga autoritetet përkatëse italiane, të cilave përfitojmë nga rasti u shprehim konsideratën tonë më të lartë për mbështetjen dhe shpunimi në luftën kundër krimit, ku pastrimi Shqipërisë nga fenomeni kultivimit masiv të kanabisit është tani më një histori e certifikuar suksesi. Fal këtij bashkëpunimi, rezultatet domethënë se thellohen çdo ditë dhe janë të monitoruara e të certifikuara nga autoritetet e larta profesionale, të Guardia di Financa, thot policia shqiptare.